Ambasadori i Bashkimit Evropian në Tiranë, Luigi Soreka, deklaroi se Brukseli ka pritshmëritë e larta për strukturën e posaçme që do të luftojë krimin dhe korrupsionin e zyrtarëve të lartë. Pas pak do të ndiqni intervistën ekskluzive. Kreu i shtetit thotë se po vepron në bazë të kushtetutës për të dekretuar ministra të rinj, duke verifikuar integritetin e tyre, por pavarësisht dekreteve të mbetura pezull, kryeministri Rama zhvilloi mbledhjen e parë zyrtare të qeverisë. Rikthehet fenomeni i grabitjeve në 2 muajt e fundit të vitit që lan pas një serial grabitjesh kanë tronditur kryeqytetin mes tyre dhe grabitja në një prej qendrave tregtare më të mëdha. Shikues të nderuar, ju përshëndes, mirë se vini në ditarin e mbrëmjes këtu në A2 CNN, ku mes të tjera do të ndiqni. Studentët nuk e kanë dalur protestën e tyre, por këtë të mërkurë ata janë rikthyer në auditore për të nxjerrë jashtë shokët e tyre që kanë vendosur të vijojnë mësimin. Ministrja britanike Theresa May përgjigjet shqetësimit të deputetëve. Vendi do të largohet nga Bashkimi Evropian më 29 mars dhe nuk do të ketë shtyrje të tjera. Partizani i barazoi në misoren e parë turke me Sivasporin, ndërsa Kuksi mundet 2-1 nga Istanbul Başakşehir. Do t'jemi pas pak në ditarin e mbrëmjes në A2 CNN me kolegët Elona Gjylmi dhe Julian Kasapi për zhvillimet kryesore të ditës. Lufta ndaj korrupsionit është një nga kushtet që Shqipëria të marrë hapjen e negociatave me Bashkimin Evropian. Organizmi më i lartë qeverisës evropiane ka të larta pritshmëritë për strukturën e posaçme që do të luftojë korrupsionin e zyrtarëve të lartë. Reporterja Elona Gjylmi zhvilloi një intervistë ekskluzive me ambasadorin Soreka. Ne jemi në këtë moment në lidhje të drejtë për drejtë me Elona Gjylmin. Elona, krimi i SPAK duket se ka një rëndësi të veçantë për Shqipërinë në pritje të plotësimit të kushteve për hapjen e negociatave, apo jo? Është e vërtet, Denisa, pothuajse të gjithë ndërkombëtarët që kanë vizituar Tiranën kanë bërë apele që njerëzit që drejtojnë në shtetin shqiptar dhe që janë në nivele të larta politike duhet të vihen para drejtësisë nëse kanë lidhje me krimin e organizuar. Janë akuzuar shpesh herë politikanët ndërmjet tyre në seancat e gjata parlamentare pikërisht për këto lidhje dhe zoti Soreka në intervistën e tij thotë se pret që SPAK, kjo strukturë e re që do të hetojë krimin, do të vijë para përgjegjësisë njerëzit e inkriminuar, pra dhe ato politik. Sipas zotit Soreka, në intervistën që do të ndiqni pas pak, bëhet fjalë pikërisht jo vetëm për hetime, por dhe për dhënie drejtësie në gjykata. Cilat janë, Elona, pikat pozitive që sheh në analizën e tij diplomati evropian? Në fakt, zoti Soreka gjatë intervistës së tij inkurajon vazhdimin e forcës së ligjit. Operacioni iniciuar fillimisht nga Fatmir Xhafaj, ish ministri i brendshëm, por që sipas zotit Soreka duhet të vazhdohet dhe nga zoti Leshaj, ministri aktual, me cilin do të ketë takim pikërisht për këtë çështje. Për më tepër ju ftoj të ndiqni intervistën. Përshëndetje. Përshëndetje. Zoti ambasador, SPAK po nis të krijohet më në fund. Cilat janë pritshmëritë e Bashkimit Evropian nga kjo strukturë kaq e rëndësishme e drejtësisë? Well, the opening of the call 2 days ago for the Thirrja e bërë 2 ditë më parë për zgjedhjen e prokurorëve në zyrën e posaçme të prokurorisë është një arritje shumë e rëndësishme dhe ne jemi shumë të kënaqur. Kjo vjen pas zhvillimeve të rëndësishme që kanë ndodhur në dhjetor me krijimin e Këshillit të Lartë të Prokurorisë, Këshillin e Lartë Gjyqësor dhe formimin e Këshillit të Emërimeve në Drejtësi. The High Judicial Council and the formation of the Judicial Appointment Council. These are the first milestone of the justice reform. Këto janë piketat e para të reformës së drejtësisë. Kjo është një reformë vendimtare për Shqipërinë, për shqiptarët dhe prandaj edhe për Bashkimin Evropian. Tani është koha që magjistratët shqiptar të aplikojnë në këto pozicione. Thirrja për aplikime është e hapur deri më 7 shkurt. This position it's open until the 7th of February
we call on all Albanian magistrates. Ne i bëjmë thirrje të gjithë magjistratëve shqiptar që janë të vendosur, që janë të angazhuar, që janë të pavarur, të aplikojnë në këtë post. Ata duhet të veprojnë në mënyrë të pavarur dhe ne presim me padurim të shohim ata në veprim pas 2 muajsh, të lirë nga ndikimi i nivelit politik dhe çdo niveli tjetër. Free from the influence of the political level and any other level. The reform of the justice system in Albania is... Reforma e sistemit të drejtësisë në Shqipëri është sigurisht e rëndësishme për shqiptarët, është e rëndësishme për vendin, por është e rëndësishme edhe për Bashkimin Evropian, duke pasur parasysh vendimin që Bashkimi Evropian do të marrë në qershor, lidhur me hapjen e negociatave për Shqipërinë. On negotiation for Albania. You know, the last Eurobarometer for Albania. Eurobarometri i fundit i BE-s për Shqipërinë i dalë në dhjetor na tregon se 93% e shqiptarëve dëshirojnë të bashkohen Bashkimit Evropian. Është rezultati më i lartë në të gjithë rajonin deri tani dhe është rritur krahasuar me Eurobarometrin e fundit të BE-s. Pra shqiptarët e duan BE-n dhe prandaj ne duam ta vazhdojmë të mbështesim Shqipërinë që të bëjë përpara në procesin e reformave dhe në veçanti me reformën e sistemit të drejtësisë. And in particular in the reform of the justice system. Opinioni publik po pret arrestime në nivele të larta politikanësh, madje dhe deputetët e kanë artikuluar diçka të tillë. Mendon Bashkimi Evropian se SPAK do ta realizojë diçka të tillë pra arrestime në nivele kaq të larta? Well, corruption must be tackled at every level. And therefore, korrupsioni duhet luftuar në çdo nivel, dhe edhe në nivelin politik. Prandaj ne presim që SPAK-u pasi të krijohet, të nisë hetimet në çdo sektor të shoqërisë, përfshirë nivelin politik. Dhe ne presim që ky hetim të pasohet me ndjekje penale dhe dënime. Political level, and we will expect that this investigation are followed by prosecution and conviction. This is crucial. Kjo është vendimtare. Pse është vendimtare? Sepse lufta kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar është një përparësi kyçe për Shqipërinë dhe për Bashkimin Evropian. Dhe lufta kundër krimit të organizuar është po aq e rëndësishme sa edhe lufta kundër korrupsionit. Albania and the Albanian Ministry of Interior. Shqipëria dhe Ministria e Brendshme në vjeshtën e vitit 2018 u nënshtruan operacioneve shumë të rëndësishme për zbatimin e ligjit kundër krimit të organizuar. Grupi i punës, forca e ligjit ishte shumë efektiv dhe ne presim që kjo të vazhdojë. Dhe unë pres me padurim të takoj sërish ministrin Leshaj sa më parë për të diskutuar si të vazhdojmë këtë punë edhe kundër krimit të organizuar. Also this work against organized crime. Faleminderit. Faleminderit. Ndalemi tek të tjera zhvillime nga politika e ditës, kreu i shtetit Ilir Meta është shprehur se po vepron në bazë të kushtetutës për dekretimin e ministrave të rinj. Nga Kavaja, presidenti Meta tha se po verifikohet integriteti i Gent Sakajt, Belinda Ballukut, Anila Dene dhe Elva Margaritit, propozuar për të qenë respektivisht ministri i jashtëm i infrastrukturës, të ekonomisë dhe kulturës. Për të gjithë emrat e rinj apo figurat e reja që promovohen për ministra, pra që propozohen si të tillë, po bëhet detyra normale me shumë përgjegjësi për verifikimin e integritetit tyre, në mënyrë që të respektojmë institucionet e ministrit si një institucion shumë të rëndësishëm kushtetues. Në tryezën e qeverisë, Rama uli edhe ministrat që presin të marrin drejtimin e dikastereve e qeverisë se pasi presidenti duke dhënë dritën jeshile. Burimet i thanë A2 CNN se Rama është parë në kryeministri me Gent Sakajn, pasuesin e Ditmir Bushatit, të pak çaste para nisjes së mbledhjes. Tryezës, përveç zëvendës kryeministrit emëruar Erion Braçi dhe Bledi Çuçit, i kanë munguar të gjithë zëvendës ministrat. Por këta të fundit, të njëjtat burime thanë se janë udhëzuar të mos ishin të pranishëm në mbledhjen e parë të qeverisë për këtë vit. Sa kaq burime për A2 CNN thanë se pas ndryshimeve në qeveri, Rama pritet të sjellë furtunë edhe në nivelet më të ulta, duke nisur nga zëvendës ministrat, drejtor, drejtorie dhe zyrtar të tjerë. Pritet që sekretar të përdoret po i njëjti si ai për ministrat, për ata që kanë më shumë se një mandat dhe për të sjellë një frymë të re në drejtimin e shtetit. Pritet që këto ndryshime të mos ndodhin më parë se sa ministrat e rinj të marrin drejtimin e dikastereve përkatëse.
Kreu i grupit parlamentar të LSI-s Petrit Vasili tha në A2 CNN se akti i sotëm i kryeministrit Rama ishte përçartja e radhës, por a ka vend për reflektim dhe nga opozita që të rikthehet besimi tek politika? Vasili tha se ky besim ekziston dhe se vetë ndryshimi i qeverisë me 9 antar është tregues se ajo ka marrë fund, siç u shpreh ai. Të tilla karagjoslëqe që mblidhen ministra, ish ministra në selin e Këshillit të Ministrave, unë si dhe një njeri që kam drejtuar, kam eksperiencët e mia dhe si deputet, po dhe si ish ministër disa herë, nuk mund të kuptoj dot një qeveri kaq të shplar nga serioziteti shtetëror, ku në selin e Këshillit të Ministrave dhe mbledhjen e qeverisë vijnë ministra dhe ish ministra. Unë detyrohem t'ju pyes për një vendim të kësaj natyre të kryeministrit të vendit tonë. Jo, besoj që kjo është një nga shumë përçartet e kryeministrit, si duket kryeministri ka vështirësi të dallojë dhomën e dushit ku bën video nga salla e Këshillit të Ministrave. A ka opozita vend për të përmirësuar? Ti kthehemi sa çështje. Opinioni im publik është krejtësisht i bindur. Në rast se nuk do të ishte i bindur, ne nuk do kishim opinion jo sot që gjendja e qeverisë është një katastrofike pasi jo kupton, një qeveri që heq 9 antar të qeverisë është një qeveri e rënë. Në gjithë globin kështu ndodh. Ne kemi një të marrë këtu dhe e konsiderojmë normalitet, por kjo është një qeveri e rënë. Dhe ne e kemi kërkuar popullin ta mbështesë. Ne ka mbështetur në janarin një vit më parë, ne ka mbështetur në qershor, ne ka mbështetur në aksione të tjera pafund që kemi, por ne ka ngarkuar dhe një detyrë tjetër, po ky opinion publik, që të denoncojmë deri në fund çdo lloj afere të qeverisë nga Dështon takimi i përmuajshëm mes Tiranës dhe Brukselit për procesin integrues të Shqipërisë. Ministri i Jashtëm Ditmir Bushati nuk do të zhvillojë takimin e planifikuar për nesër me përfaqësuesen e lartë të politikës së jashtme Federica Mogherini. Burimet i thanë A2 CNN se takimi është shtyr pa dhënë detaje të mëtejshme. Kjo ndodh në kohën kur Ditmir Bushati është kërkuar nga kryeministri Rama, por largimi i tij dhe zëvendësimi nga Gen Cakaj nuk është dekretuar ende nga presidenti i Republikës. Zhvillimet e brendshme reflektohen kështu në raport edhe me Brukselin, në një vit të rëndësishëm kur Shqipëria në gjysmën e dytë të vitit pretendon hapjen e negociatave të antarësimit me Bashkimin Evropian. Presidenti Meta duhet të shprehet me dekret deri ditën e premte. Grabitjet e bujshme janë rikthyer sërish vetëm pak ditë më parë. Një grabitje me një vlerë prej rreth 200.000 eurosh është regjistruar në një nga qendrat më të mëdha tregtare në vend. Kjo grabitje pason një zinxhir vjedhjesh të tjera të cilat dyshohet se është kryer nga po i njëjti grup. A2 publikon video të grabitjeve në një argjendari në rrugën e Durrësit dhe të një supermarketi në Laprak. Unë kam në këto momente kolegun Julian Kasapi, i cili do ta njoh më shumë rreth këtij fenomeni vërtet të shqetësues. Juli, duket se është rikthyer sërish fenomeni i grabitjeve, apo jo? Është e vërtet, Denisa, bëhet fjalë për të paktën 3 grabitje të ndodhura në një hark kohor brenda 2 muajve. Të paktën 2 grabitjet e fundit kanë ndodhur në muajin dhjetor të vitit që lan pas. Bëhet fjalë për të paktën 3 persona të cilët kanë kryer një super grabitje, mund të themi, në një nga qendrat tregtare më të mëdha në vend e lokalizuar në autostradën Durrës-Tiranë. Pasi kanë hyrë në ambientet e qendrës tregtare, ata kanë neutralizuar punonjësit e sigurisë dhe më pas kanë marrë në një argjendari në një prej bizneseve të qendrës tregtare një shumë e cila për llogaritet paktën më shumë se 200.000 euro. Për këtë policia nuk ka lëshuar asnjë komunikim zyrtar, por mund të themi se kjo grabitje është e njëjtë me atë të ndodhur 5 vite më parë nëse kujtojmë bandën ose grupin e njohur, grupin fatkeq të njohur si banda e babagjyshve. Është paktën e njëjta metodologji, nuk mund flasim për vesh. Në këtë rast nuk kemi të bëjmë me babagjysh, por me 3 persona të armatosur, të cilët pasi kanë neutralizuar rojet e sigurisë, kanë arritur të marrin sende me vlerë në argjendari të paktën të cilat sipas informacioneve që ne kemi e te i kalojnë shumën 200.000 euro. Kjo grabitje pason një zinxhir ngjarjesh të tjera në kryeqytet. Është e vërtet, Denisa, bëhet fjalë dhe për të paktën 2 grabitje tjera për të cilat sipas policisë bëhet fjalë për të njëjtin grup.
ende nuk ka të dhëna të cilat mund ta lidhin me fakte konkrete, por sipas policisë bëhet fjalë për të njëjtin grup pasi grabitjet kanë ndodhur në një hark kohor tepër të shkurtër. Bëhet fjalë për Tiranën, grabitja e parë e ndodhur në rrugën e Durrësit në një argjendari, pra në një argjendari tjetër, me sa duket grupi synon kryesisht argjendarit, por dhe bizneset mëdha, dhe grabitja tjetër bëhet fjalë për në një supermarket, në një biznes tjetër të madh në zonën e Laprakës, ku grabitësit kanë arritur të marrin prej aty kasafortën. Ajo që i bashkon të paktën sipas policisë dhe nga informacionet më të fundit është se grabitësit është koha në të cilën grabitësit përzgjedhin të kryejnë goditjet e tyre. Për më tepër ndjekim kronikën mbi. Grabitje të paktën 200.000 eurove sendeve me vlerë në një qendër tregtare përgjatë autostradës Durrës-Tiranë. Dyshohet se është bërë nga një grup prej 3 personash, të cilët kanë vepruar dhe më herët në Tiranë. Ngjarja e regjistruar në datën 1 janar të këtij viti në biznesin e argjendarisë është e fundit pas një seri e goditjesh, kryesisht të bizneseve, ndërsa në një tjetër rast ata vjedhin dhe një argjendari në rrugën e Durrësit. Pamjet e siguruara nga dy news tregojnë se si grabitësit afrohen me një makinë tip Golf 6 në një argjendari në hyrje të rrugës së Durrësit në datën 24 dhjetor. Këtu ata arrin të hapin qepenin e biznesit, ndërsa brenda pak minutave marrin të gjitha sendet me vlerë. Në një tjetër rast në nëntor, po i njëjti grupi dyshuar arrin të futet në një supermarket në zonën e Laprakës. Këtu ata marrin kasafortën e biznesit. Edhe për këtë rast asnjë të ndaluar, ndërsa ajo që i bashkon grupin e grabitësve është orari që ata përzgjedhin për goditjet e tyre. Në të gjitha rastet ajo që hetuesit kanë vënë re është se gjithnjë përzgjedhet ora 3:40 e mëngjesit. Ndoshta një rastësi, por në të gjitha rastet ka rezultuar e suksesshme për grabitësit. Dhe për të diskutuar për çështjen në fjalë, i ftuar në studio me mua është zoti Erzem Breçani, është drejtues në Policinë e Shtetit. Mirëmbrëma, faleminderit që jeni këtu. Mirëmbrëma, faleminderit edhe ju. Zoti Breçani, duke qëndruar te grabitja, sikurse e pam edhe në materialin e mos sipër, sa e vështirë është për strukturat e policisë të hetojnë dhe të zbardhin këto ngjarje? Duke referuar ngjarjeve dhe duke i parë në këtë fund vit që lam pas dhe në këtë fillim viti, janë shtuar këto raste të grabitjeve me armë, të vlerave monetare, njëkohësisht edhe të sendeve me vlerë. Për Policinë e Shtetit duhet të jenë të motivuar për dokumentimin e këtyre ngjarjeve, nuk është shumë e lehtë sepse tashmon di si në çdo vend të botës, edhe këtu në Shqipëri, grupet të strukturave kriminale dhe grupet kriminale operojnë dhe veprojnë duke kryer këto vepra të rënda. Duhet të theksoj se në këtë rast Policia e Shtetit nuk ka qenë shumë e përgatitur për parandalimin e tyre, që është edhe misioni kryesor i Policisë së Shtetit. Dim se po ndalim pak tek misioni, dim se Policia e Shtetit bën një plan masash gjithmonë në rastet e festave të fundvitit për të shtuar masat për rutjen e këtyre vlerave monetare dhe të bankave dhe të bankave. Pra, unë duhet të theksoj se nuk është shumë e lehtë për të hetuar do një kohë, një shtrirje në kohë dhe me mjete speciale të hetimit, të krimit për dokumentimin e këtyre ngjarjeve. Njëkohësisht, themi që në gjitha këto vende që kanë ndodhur këto vepra penale duhet të ngrihen, janë ngritur grupe hetimi që kryesor nga prokuroria dhe duhet parë edhe lidhjen e këtyre ngjarjeve. Nëse këto ngjarje kanë lidhje njëra me tjetrën, nëse këto ngjarje janë të kryer nga një grup kriminal apo nga shumë grupe kriminale. Por në syrin tim disa ngjarje kanë lidhje njëra me tjetrën dhe ka edhe ngjarje tjera që janë pa lidhje për nga kryerja e mekanizmit të tyre njëra me tjetrën. Policia e Shtetit ka dalë pa përgatitur për parandalimin e këtyre ngjarjeve, sepse duket se nuk janë zbatuar plani masave për rrugjen e këtyre ambienteve dhe këtyre qenave që përmbajnë banka që mbajnë vlera monetare. Duhet të theksoj se për të arritur një sukses, Policia e Shtetit duhet të kontrollojë territorin. Kontrolli i territorit nuk është në nivelin e duhur dhe këto grupet kriminale duke parë edhe situatën ekonomike, duke parë edhe situatën problematike që po kalon vendi, duke parë edhe mënyrën për protestat që kanë mbuluar gjithë territorit e Shqipërisë, këto gjithmonë kur ka këto çare, këto ndeqe, këto i shfrytëzojnë dhe vazhdojnë për të vepruar.
Ju e përmendët pak më herët, grupe kriminale dhe grupet strukturuara kriminale. Në këtë rast mund të flasim për grupet strukturuara kriminale, pasi siç e pam dhe në videon e materialit ton, grabitësit lëvizën me mjete luksoze. Unë jam i bindur se të janë grupet e strukturuara kriminale në disa raste, sepse quhen grupet e strukturuara kriminale për vetë nga forma përmbajtja dhe zhvillimi i tyre, si dhe mënyra e goditjes së tyre. Nuk e parë, grupet e strukturuara kriminale quhen ato grupe, ata pjesëmarrës që kanë 2 apo më shumë persona në përbrejën e grupet, ku kanë detyrat e veçanta, kanë detyrat të veçanta që kryejnë më së miri për kryerjen e këtyre veprave penale. Dikush merret me gjetjen e armëve, dikush merret me transportin, dikush me mjetet e kryerjes së këtyre për të lëvizur, dhe këto nuk janë shumë e lehtë, nuk është e lehtë për të dokumentuar, por do një shtrirje në afat dhe në kohë. Si një njohës i mirë i fushës, çfarë duhet kem parasysh bizneset, kryesisht argjendaritë që janë më tepër në fokus? Atëherë për argjendaritë që janë më tepër në fokus, duhet të marrin masat vetë bizneset që të ruajnë këto, që të ruajnë me policitë private, por njëkohësisht edhe policia e shtetit që është edhe një pondhënës i këtyre argjendarive dhe i këtyre aty ku ka vlera monetare nëpër exchange, nëpër këto që kushtet e këmbimit të vlerave monetare, këto nuk jepet licenca këtyre bizneseve për të ushtruar profesionin nëse nuk kanë marrë një autorizim që i përgjithësojnë kushtet e elementeve të sigurisë për kryerjen e veprimtarisë. Do të thotë që duhet të kenë elemente sigurisë, duhet të kenë që vlerat monetare të ruhen në vende të sigurta në kasaforta dhe të jenë të sigurta, njëkohësisht edhe çdo objekt duhet të jetë i siguruar me kamera, me sinjale alarmi dhe të jenë të lidhura me sallat operative të policive private, njëkohësisht edhe me sallat operative të policisë së shtetit. Zoti Breçani, faleminderit që ishit me mua në studio. Faleminderit. Kënaqësi. Shikues nderuar, do të ndalemi këtu, ka një hapësirë të shkurtër publicitare, rikthehemi pas pak me të tjera zhvillime të ditës. Shumë faleminderit. Vapë? Kisha mirë sinqerisht. Si kresha. Faleminderit. Mirupafshim. Ospiro, më fal, po nga që e pasha aty break edhe u futa. Okej. Po. Kolegja ime me syze. Alba pra, me lente. Rikthehemi sërish me ditarin e mbrëmjes, rifillimi i mësimit në universitetet për çast studentët, protesta të rinjve këtë të mërkur nga Kryeministria është vendosur në auditoret e shkollave të larta, ku në disa departamente zhvilloi mësim. Studentët protestues kanë nxjerrë nga klasat shokët e tyre, po ashtu edhe bankat. Sipas tyre, bojkoti duhet të vazhdojë deri në plotësimin e të gjitha kërkesave. Drejtues të fakulteteve kanë kërkuar edhe mbështetjen e forcave të rendit për normalizimin e situatës, ndërkohë të tjerë student shprehen se duhet të rikthehen në mësim. Çdo mungesë sipas tyre do të ndikojë në provime dhe në shtyrjen e vitit akademik. Merë të tjera për masa lëvizja e studentëve.
Tashmë nuk protestojnë vetëm ndaj qeverisë dhe kushteve të paplotësuara, por edhe ndaj shokëve të tyre. Studentët protestues kanë prishur orët e para të mësimit në fakultete, duke nxjerrë jashtë jo vetëm shokët e grupit, por edhe bankat e klasës. Për të normalizuar situatën, kanë ndryrë edhe punonjës të policisë. Studentët protestues që të mërkurën e 9 janarit e kanë përshëndruar lëvizjen brenda fakulteteve, këmbgulin për vazhdimin e bojkotit. Me forcë të bëjmë sim, po fusnin nxënësit në për auditore me forcë që të dukej sikur po bënin mësim, kishin marrë dhe regjistrat për të bërë mungesa, ndërkohë që gjysma klasës nuk ishin aty. Kjo është një propagandë, tani sjellin dhe policinë dhe rojet që të bllokojnë fakultetin tonë. Erdhëm u mblodhëm, jo që do bënim mësim, sepse ne nuk mund t'i tradhtojmë studentët e tjerë që kanë kohë që janë jashtë dhe do vazhdojmë të jemi mbështetës me ta. Por të tjerë student kanë nisur të frekuentojnë mësimin dhe thonë se bojkoti po kthehet vetëm në dëm të tyre. Normalisht, normal të bëjmë mësim. Herë në basën e jashtë, që vjen turp, dolim nga klasave. Kush nxori? Studentë, klasët elektrikut vetëm, studentantë, shoktanë nxorën më shumë. Si u ndjeve? Jo, okej, se ne unë jam për protestë normalisht, po nuk jam që të bojkotohet mësimi. Ne si korpus jemi inxhinjera, edhe si student të ri, do të gjejmë një rrugëzidhje jo vetëm bojkot. Në qoftë se njerëzit do kishin ai shumë ose studentët kaq shumë nevojë, ato mund të shkoshin mësim, mas mësimit mund të shkoshin aty te protesta. Edhe pse i pjesshëm, në të gjitha universitetet publike ka nisur mësimi. Në klasa po shtohen numrat e studentëve frekuentues, duke shkaktuar të kurrje të protestës një mujore. Dëbora dhe temperaturat e ulta kanë përkeqësuar situatën në disa zona të vendit. Përveç veriut të vendit, në situatë rënduar janë edhe Gjirokastra, Korça si dhe Elbasani. Për shkak të trashësisë së dëborës dhe të ftohtit në zonat malore, është pezulluar mësimi thuajse në të gjitha shkollat. Autoriteti rrugor shqiptar njoftoi se në të gjithë segmentet rrugore, nga Qafmali deri në Qafmuzin, ka qenë i rënduar gjithë situata dhe shpesh është apeluar për përdorimin e zinxhirëve. ARSH ka njoftuar se referuar parashikimit meteorologjik, moti do të përkeqësohet dhe përdorësit e rrugës duhet të tregojnë kujdes dhe të respektojnë sinjalistikën rrugore. Ndërkohë edhe dita e nesërme mbetet me shira deri mesatar, kryesisht në jug dhe qendër dhe më pak në zonat veriore. Dita e premte sjell përmirësim të motit në të gjithë Shqipërinë, duke bërë që fundjava të jetë kryesisht tek thjellët, por e ftohtë, pasi temperaturat do tulen sërish me 2 deri në 3 gradë. Sasia e dëborës në zonat malore do të arrijë deri në 50 cm në pjesën më të madhe të vendit, por në zonat e veçanta do të shkojë mbi 70 cm. Në terma afat mesëm, kjo situatë do të vijojë deri më datë 15 janar, ndërsa pjesa e dytë e janarit do të jetë më e moderuar. Dalemi tek zhvillimet ndërkombëtare. Kryeministria britanike Theresa May ju përgjigj shqetësimeve të deputetëve për Brexit, duke thënë se do të marrë siguri nga Bashkimi Evropian për kufirin me Irlandën e Veriut. Shefja e qeverisë të Londrës theksoi se vendi do të largohet nga Bashkimi Evropian më 29 mars dhe nuk do të ketë shtyrje. Kryeministria britanike Theresa May u vendos përballë deputetëve gjatë diskutimit të marrëveshjes së saj për Brexit. Shefja e qeverisë tha se po nxit bisedimet me liderët e Bashkimit Evropian për të marrë siguritë e nevojshme, që do të shuajnë shqetësimet e parlamentarëve. Konkluzionet e Këshillit Evropian të dhjetorit shkuan më tej se më parë në kërkim të adresimit të shqetësimeve të këtij kuvendi dhe kanë një status ligjor. Kam qenë në kontakt me liderët evropian që prej asaj kohe, lidhur me shqetësimet e deputetëve. Diskutimet kanë treguar se qartësimi i mëtejshëm i mekanizmit frenues, lidhur me Irlandën e Veriut dhe bisedimet do të vijojnë në ditët e ardhshme. May gjithashtu tha se qeveria e saj po kërkon mënyra që t'i jap më shumë fuqi parlamentit në bisedimet e Britanisë me BE-n për marrëdhëniet në të ardhmen, përfshirë zgjatjen e periudhës së tranzicionit. Pyetjes së një ligjvënësi për të përjashtuar ndonjë shtyerje të mundshme për Brexit, kryeministria u përgjigj duke thënë se Britania largohet nga BE me 29 mars.
Brexit po i kushton humbje të mëdha financiare Britanisë së Madhe. Shumë banka dhe institucione kanë transferuar asete me vlerë për rreth 1 trilion eurosh në vendet e BE-s si rezultati Brexit. Sipas një raporti të publikuar së fundmi nga firma e konsulencës Ernst & Young, 1 në 10 britanik do të zhvendosin asetet financiare në Shtetet Bashkimit Evropian. Mes destinacioneve më të preferuara thuhet se do të jenë Dublini, Luksemburgu, Frankfurti dhe Parisi. Raporti vë në dukje se rreziku i një Brexit pa marrëveshje me Brukselin po ndikon në zhvendosjen e më shumë parave jashtë Britanisë. Çifti më i pasur i botës po ndahet. Jeff Bezos dhe bashkëshortja e tij McKenzie po divorcohen pas 25 viteve martesë. Kjo është bërë ditur nga vetë themeluesi i Amazon me anë të një deklarate të publikuar në Twitter. Aty thuhet se ata do të qëndrojnë miq edhe pse do të jenë të ndarë. Ne ndihemi shumë e fat që kemi gjetur njëri tjetrin dhe jemi mirënjohës për çdo vit që ishim të martuar, vijon deklarata. 54 vjeçari Jeff Bezos është personi më i pasur i botës me 137 miliard dollar pasuri. Kjo nuk kupton që divorci mund të jetë shumë i kushtueshëm. Çifti Bezos ka 4 fëmijë. Donald Trump Jr. ka përfunduar në një val polemikash në Shtetet e Bashkuara. Djali i presidentit amerikan mbrojti në mënyrën e tij ndërtimin e murit në kufim me Meksikën, duke e krahasuar atë me kafazin e një kopshti zoologjik që mbron vizituesit nga kafshët. E dini pse e zbaviteni duke kaluar një ditë në kopshtin zoologjik? Sepse muri funksionon, ka shkruar 41 vjeçari në Instagram. Ky mesazh i tij ka marrë shumë reagime. Qytetarë të ndryshëm dënojnë faktin që djali i presidentit krahason emigrantët me kafshët, por pati edhe prej atyre që ironizuan duke shkruar se në të vërtetë nuk mund të vizitosh një kopsht zoologjik në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për shkak të mbylljes së qeverisë federale. Dhe ndalemi në sport, Partizani bindën testin e parë të janarit të zhvilluar në Antalya. Kryesuesit e kampionatit barazuan 1-1 përballë Sivassporit, ekipi Superligës turke. Pas pjesës së parë të mbyllur në barazim pa gola, Yasir Hasani dhe avantazhin skuadrës duke realizuar dhe golin e parë të kuqve për vitin 2019. Sivaspori arriti të barazonte rezultatin në minutën e 67 me një penallti të kontestuar nga ekipi kryeqytetës. Autori i golit që vullosi dhe rezultatin ishte rumuni Torje, lojtari me një të kaluar të Udinese në Serinë italiane, por edhe në elitën e futbollit spanjoll. Partizani vijon në përgatitjet në Turqi, ku testi i radhës do të jetë ai të premtes ndaj Antalyaspor për të luajtur më pas ndaj kroatëve të Dinamos së Zagrebit më 14 janar. Ndërkohë në misoren tjetër turke, Kuksi u mundu me 1 nga Istanbul Başakşehir. Skuadra e Cungut e pa vete në dizavantazhin e 2 golave përballë skuadrës që kryeson Superligën turke, me Arbër Çrbyan që realizoi golin e vetëm të Verilin Dorve në minutat e fundit të ndeshjes. Pavarësisht të disfatës, testi ishte mjaft pozitiv për Kuksin, mbi të gjitha për të ndihmuar në përshtatjen e blerjeve të reja të skuadrës mes fushorit Eduardo Roca dhe sulmuesit Vasil Shkurtaj. Misoria e radhës për blut do të jetë ajo të premtes më 11 janar përballë Rostov, skuadër e Premier Ligës ruse. Spanja është kampionati i klauzulave të çmendura të futbollistëve. 10 lojtarët më të kushtueshëm në botë luajnë në La Liga me renditjen speciale që ndryshoi pas transferimit të Brahim Diaz të Real Madridit. Edhe pse vetëm 19 vjeç mes fushori kushton më shumë se Lionel Messi. Blerja Neymar nga Paris Saint-Germain tronditi merkaton botërore të transferimeve, por edhe tregun në Spanjë. Klauzola prej 222 milion eurove ishte e pamjaftueshme për të frenuar sulmet e sheikëve dhe klubet e mëdha të La Ligas morën me njëherë masa. Për të mbrojtur nga rivalët, Real Madridi dhe Barcelona ngritën blerën e përcaktuar për prishjen e kontratave të yjeve. Prej asaj periudhe Spanja është kthyer në vendin e klauzolave të çmendura. 10 futbollistët më të kushtueshëm në botë luajnë në La Liga, një renditje që ndryshoi së fundmi prej transferimit të Brahim Diaz nga Manchester City te Reali. 19 vjeçari cilësohet një talent i madh, por edhe pse ende nuk i ka treguar vlerat në fushë me Los Blancos, klauzola për prishjen e kontratës së tij është 750 milion euro. Më i kushtueshëm se Brahim Diaz është vetëm Karim Benzema në kuotën e 1 miliard eurove, ndërsa mesfushori spanjoll është pozicionuar në vendin e dytë, duke lënë pas Lionel Messin. Një fakt i pabesueshëm edhe sepse talenti i 21 vjeçarëve të Spanjës kalon çmimin e 5 herë fituesit të topit të ardh dhe të yjeve të tjerë të ekipit, si Isco, Asensio, Luka Modric e Gareth Bale. Praktikisht një çmenduri, por në Madrid nuk shqetësohen dhe duan të jenë të sigurt nga sulmet e mundshme të rivalëve.
Ai është një artist i ri që është vlerësuar me shumë çmime. Nuk ka shumë ekspozita në vendin e tij, por njihet si shqiptari më i ri i galerive europiane. Lek Gjeloshi vjen në një intervistë për A2 CNN për kolegen Luela Miftari. Kjo është era e parë që publiku kryeqytetas prezantohet me artistin e ri Lek Gjeloshi, i cili ka rrugtuar me shumë ekspozita në Itali, Gjermani, Rusi dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pyetjet që ngriti në liceun e Shkodrës i gjeti në Firenze, ku për 12 vite studioi dhe punoi. Tani Lek Gjeloshi lëvron jo vetëm në pikturë, por edhe në mediume të tjera të artit vizual. Një ditë në Shkodër, një mik i tregon disa fotografi, një arkiv me imazhe, autorin e të cilit ai nuk e di. Lek Gjeloshi i merr ato dhe i jep jetë përmes ekspozitës në Jerm. Një mik më solli një grumull me pelikula, të cilat një mik tjetër ja kishte sjell, e që si ishin as të miku që ja kishte sjell për një komunitetit të panjoftën, edhe mi ofroi për ti përdorë. Domethënë mi ofroi një farë mënyrë edhe si materiale që mund ta përbalonin edhe aksidentin në një dëmtime një farë mënyrë. Ka qenë një përzgjedhje fotografive, po theme? Po. Ti nuk sjell shumë gjëra as në një tablo, as në një fotografi, as në një videoart. Pse kjo zgjedhje për të fokusuar vetëm tek njëra ngjyrë? Është dimensioni i monokromit, si një moment ngjyrosjet, është ai moment kur ti fillon edhe heq nga subjektet ose nga peizazhet të gjithë informacionin natural. Sa më e përmajtun t'jenë pjesa e ngjyrës në këtë rast, pra informacioni që sjell ngjyra, aq më specifike është edhe marrëdhënia jote me atmosferën që ato aktivizojnë. Ka njerëz që ndjekin religionin, ka njerëz që duan të bëjnë diçka ndryshe. Në fakti si e ndjer në këtë përballje me turmën? E vështirë, më shumë se e vështirë ka një moment magjepse. Në momentin kur unë nuk jam autor i imazheve, pra kur nuk jam unë ai që i determinon teatralitetin e tyre, por thjesht ballafaqohem me to. Misioni i tij tani është të gjej ku, si dhe kush janë njerëzit në këto foto, përpara se t'i dedikohet një cikli tjetër artistik. Të shkojë ta gjaj fshatin e mistershëm, t'i takoj ato njerëz që me siguri duhet të jenë akoma gjallë sot, edhe të shoh se çfarë mund të gjenerojmë, poshtë duke kanë pjesë e këtij teatrit kolektiv të gjithë së bashkut. Faleminderit shumë. Faleminderit ju. Filmi The Favourite bëhet pretendent kryesor për çmimet BAFTA me plot 12 kandidatura. Në garën për çmimet e Akademisë Britanike të filmit, Bohemian Rhapsody dhe A Star Is Born u nominuan në 7 kategori. Ishte gjithçka e përgatitur për Ditaren e mbrëmjes në A2 CNN, por ju kujtoj edhe një herë përmes titujve zhvillimet më kryesore të ditës. Ambasadori i Bashkimit Evropian në Tiranë, Luigi Soreka, deklaroi se Brukseli ka pritshmëri të larta për strukturën e posaçme që do të luftojë krimin dhe korrupsionin e zyrtarëve të lartë. Detyra normale, me shumë përgjegjësi për verifikimin e integritetit tyre. Kreu i shtetit thotë se po vepron në bazë të kushtetutës për të dekretuar ministrat e rinj duke verifikuar integritetin e tyre, por pavarësisht dekreteve të mbetura pezull, kryeministri Rama zhvilloi mbledhjen e parë zyrtare të qeverisë. Rikthehet fenomeni i grabitjeve në 2 muajt e fundit të vitit që lan pas, një serial grabitjesh ka tronditur kryeqytetin, mes tyre dhe grabitja në një prej qendrave tregtare më të mëdha. Studentët nuk e kanë ndalur protestën e tyre, por këtë të mërkur ata janë rikthyer në auditore për të nxjerrë jashtë shokët e tyre që kanë vendosur të vijojnë mësimin. Kryeministra britanike Theresa May përgjigjet shqetësimit të deputetëve, vendi do të largohet nga Bashkimi Evropian më 29 mars dhe nuk do të ketë shtyrje të tjera. Partizani barazoi në misionin e parë turke me Sivaspor, ndërsa Kuksi mundet 2-1 nga Istanbul Başakşehir. Ndërkohë për zhvillimet më të fundit nga vendi, rajonit e bota, mund të vizitoni në çdo kohë faqen tonë zyrtare në internet, a2news.com. Bashkë ndajemi këtu, mirupafshim dhe shikim të këndshëm në vijim.